Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov do të takohet të martën në Washington me presidentin Donald Trump. Në dhomën e përfaqësuesve të Kongresit Amerikan, po mbahet një tjetër dëgjes, si pjesë e hetimeve që synojnë shkarkimin e presidentit Trump. Agjencia Botërore e Antidopingut ndalon për 4 vjet atletët dhe zyrtarët rus të marrin pjesë në lojrat olimpike apo kampionatet botërore në njësër sportesh. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes të tjerash, sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo tha se Shtetet e Bashkuara do të shtojnë përpjekjet për të luftuar korrupsionin në mbar botën. Oda ekonomike amerikane në Kosovë publikoi një raport që nxjerr në pas se perceptimi i bizneseve për nivelin e korrupsionit në vend është përkeqësuar. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, udhëtoi sot drejt Hagës, ku nesër do të intervistohet në prokurorinë e posaçme. OSBE-ja i bëri përsëri thirrje qeverisë së Shqipërisë të rishikojë ndryshimet në ligjin për median online. Sonte do të kemi një intervistë në studio me zotin Myslim Urrizi, deputeti i opozitës parlamentare në Parlamentin e Shqipërisë. Filloj me lajmet. Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov do të takohet të martën me presidentin Donald Trump gjatë bisedimeve të tij në Washington me homologun amerikan Mike Pompeo, sipas një njoftimi të agjencisë së lajmeve Interfax që citonte një burim të Ministrisë Jashtme ruse. Zyrtarët e shtëpisë Bardh sinjalizuan se kontrolli i armëve do të kryesojë rendin e ditës, së bashku me diskutimet që synojnë zbutjen e mosmarrëveshjeve mes Washingtonit dhe Moskës për Sirinë dhe Ukrainën. Ideja për bisedimet duket se ishte hedhur nga presidenti rus Vladimir Putin javën e kaluar, kur ai tha se Moska dëshironte të zgjaste pas një kusht deri në fund të këtij viti traktatin e ri për kontrollin e armëve bërthamore START. Në samitin e fundit të NATO-s në Londër, presidenti Trump tha se ishte në dieni të dëshirës së Moskës për të arritur një marrëveshje për kontrollin e armëve, por nuk dha hollësi. Presidenti Trump sugjeroi gjithashtu që negociatat mes Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë të përfshin në një të ardhme edhe Kinën, një fuqi bërthamore në rritje, por që nuk është palë e marrëveshjeve bërthamore të pas luftës së ftohtë. Komisioni i ligjeve në dhomën e përfaqësuesve të Kongresit Amerikan po mban një tjetër dëgjes si pjesë e hetimeve që synojnë shkarkimin e presidentit Trump. Hetimet zhvillohen rreth akuzave se presidenti abuzoi me pushtetin duke i bërë presion Ukrainës të njoftonte çeljen e hetimeve për rivalin e tij politik Joe Biden, kandidatin kryesor demokrat. Tensionet partijake në Washington pritet të intensifikohen më tej. Ajo që filloi si një mision faktmbledhës u përshkallëzua me njoftimin e kryetares së dhomës përfaqësuesve. Sadly, but with confidence and humility. Me hidhërim, por me besim dhe përulësi, me besnikëri ndaj hetërve tanë dhe me një zemër plot dashuri për Amerikën, sot kërkoj fillimin e hartimit të akuzave për shkarkimin. To proceed with articles of impeachment. Do you swear or affirm under penalty of perjury? Dëgjesat më të fundit janë zhvilluar në Komisionin e Ligjeve. We have each taken an oath to protect the Constitution. Secili nga ne është betuar të mbrojë kushtetutën dhe faktet përpara nesh janë të qarta. Presidenti Trump nuk kërkoi thjesht të përfitonte nga ndërhyrja huaj në zgjedhjet tona, por ai e ftoi në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe të hapur këto ndërhyrje të huaj në zgjedhjet tona. Presidenti Trump i ka kritikuar ashpër këto procese dhe aleatët e tij republikan thonë se hetimi është i motivuar politikisht. Kryetari citoi shumë nga themeluesit dhe se prandaj po e zhvillojmë këtë dëgjes, pasi themeluesit ishin të shqetësuar për influencën e huaj. Por ai nuk citoi se themeluesit ishin gjithashtu vërtet të shqetësuar për procesin politik të shkarkimit, vetëm pse nuk na pëlqen personi. Shtëpia e Bardh ka urdhëruar antarët e kabinetit qeveritar me njohuri të drejtpërdrejtë të telefonatës gjatë së cilës presidenti Trump i kërkonte favore presidentit të Ukrainës të injorojnë fletësirjet e Kongresit. Presidenti i ka ndalur me të padrejtë këta dëshmitar. Ideja se ekziston imuniteti absolut është absurde. Kjo nuk bazohet askund në ligje apo në kushtetutë. Është një kërcënim i vazhdueshëm për sigurinë kombëtare dhe është abuzim me pushtetin. Republikanët thonë se nëse detyrohen të dëshmojnë antarët e kabinetit qeveritar, kjo do të vendoste një precedent të rrezikshëm. Nëse në të ardhmen të gjithë do të ngurojnë të japin mendim presidentit për sfidën e radhës, pasi fjalët e tyre do të merren dhe do t'i lexohen Kongresit dhe publikut fjalë për fjalë, atëherë kjo mund të dëmtojë kreativitetin dhe mendimin inovator që dëshirojnë të shohin tek dega ekzekutive.
Dëgjesa e sotshme e Komisionit të Ligjeve të Dhomës së Përfaqësuesve do të rishqyrtojë evidencën kundër presidentit Trump. Kryetari Nadler është shprehur se akuzat e përgatitura ndaj presidentit Trump mund të bëhen gati për të votuar që nga fundi i kësaj jave. Komiteti Ekzekutiv i Agjencisë Botërore të Antidopingut qortoi sot ashpër autoritetet sportive ruse, duke ndaluar për 4 vjet atletët dhe zyrtarët e Rusisë të marrin pjesë në lojrat olimpike apo kampionatet e ndryshme botërore në një sër sportesh. Komiteti e mori vendimin një zëri pasi arriti në përfundimin se Moska kishte manipuluar të dhënat laboratorike, duke futur aty prova të rreme dhe duke fshirë dokumente që tregonin testime pozitive për doping dhe që mund të ndihmonin për identifikimin e mashtrimeve. Agjencia Ruse kundër dopingut ka 21 ditë afat që ta apelojë zyrtarisht vendimin pranë gjykatës së arbitrazhit për sportin në Lozan të Zvicrës. Disa ligjvënës rusë hodhën poshtë menjëherë vendimin dhe thanë se ai duhet të apelohet. Pritet që Komiteti Ekzekutiv i Agjencisë Botërore të Antidopingut të dërgojë autoriteteve ruse njoftimin zyrtar, ku thuhet se Moska nuk i është përmbajtur kodit botëror të antidopingut, sepse nuk ka dorëzuar një kopje autentike të dhënave laboratorike. Korea e Veriut ju përgjigj sot me fyerje të reja e presidentit Donald Trump, duke i quajtur atë një plak matuf. Penjani ju përgjigj komenteve në Twitter të presidentit Trump, ku ai thoshte se Kim Jong-un është mjaft i zgjuar dhe do të humbiste shumë, në fakt gjithçka nëse vepron në mënyrë armiqësore. Presidenti Trump thoshte gjithashtu se Kim Jong-un nuk dëshiron të prish marrëdhënien e tij të veçantë me presidentin e Shteteve të Bashkuara ose të ndërhyjë në zgjedhjet presidenciale amerikane në nëntor. Ish negociatori bërthamor i Koreas së Veriut, Kim Jong-chol, tha në një deklaratë se vendi i tij nuk ka asgjë për të humbur. Ai tha se komentet e presidentit Trump tregojnë qartë se atij i mungon turimi dhe se mund të vikohet që ne ta quajmë atë përsëri një plak matuf. Sot në ditën ndërkombëtare kundër korrupsionit, sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo theksoi se Shtetet e Bashkuara do t'i shtojnë përpjekjet për të luftuar korrupsionin në mbar botën. Korrupsioni, thot kryediplomati amerikan, fuqizon dhe mbështet udhëheqësit autokrat, dobëson besimin tek sistemet demokratike dhe krijon mundësi për aktorë të tretë që të shfrytëzojnë vendet partnere të Shteteve të Bashkuara. Sekretari Pompeo njoftoi se gjatë vitit 2019, për shkak të përfshirjes në korrupsion madhor, rreth 40 zyrtarë të huaj dhe anëtarë të familjeve të tyre janë përfshirë nga Departamenti i Shtetit në listën e atyre që u ndalohet hyrja së bashku me familjet në Shtetet e Bashkuara. Washingtoni, tha ai, do ta vazhdojë më tej këtë praktikë. Nga Shqipëria në këtë listë janë 3 ish zyrtarë dhe familjet e tyre që e çojnë në 14 numrin e përgjithshëm të individëve të cilëve u ndalohet hyrja në Amerikë. Zyrtari i fundit nga Shqipëria i përfshirë në këtë listë ishte ish-kryetari i Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako. E njëjta masë është marrë më parë për ish-prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla dhe ish-deputetin socialist Tom Doshi. Oda ekonomike amerikane në Kosovë publikoi një raport që nxjerr në pas se perceptimi i bizneseve për nivelin e korrupsionit në vend është përkeqësuar dhe se çështja kërkon trajtim urgjent. Në raport thuhet se bizneset besojnë se sundimi i dobët i ligjit është arsyeja kryesore për një prani kaq të lartë të korrupsionit, së bashku me pagat e ulta, varfërinë dhe mungesën e vullnetit politik. Njofton korrespondenti ynë në Prishtinë, Leonard Shehu. Një raport i hartuar nga Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë thekson se perceptimi i bizneseve për nivelin e korrupsionit në vend është përkeqësuar në krahasim me një vit më parë dhe të anketuarit të radhisin sundimin e dobët të ligjit dhe mungesën e vullnetit politik për të luftuar korrupsionin si faktorët kryesor për gjendjen në vend. Këto të dhëna u bën të ditura gjatë publikimit të studimit me titull Perceptimi i korrupsionit sipas bizneseve, që përfshin anketat me 256 biznese nga sektorë të ndryshëm. 46.88% e perceptojnë korrupsionin si sistemik, ndërkaq 32.81% e perceptojnë korrupsionin si sporadik. Këto pra shihet se ka një dallim të qartë mes bizneseve. Raporti nxjerr në pas se 42% e bizneseve besojnë se korrupsioni është rritur pra në krahasim me 5 vitet e kaluara, ndërkohë 35% besojnë se ka mbetur i njëjtë. Kurimi tek korrupsioni, 72% të respondentëve besojnë që korrupsioni është një çështje që kërkon trajtim urgjent në vend, ndërkaq vetëm 0.78% besojnë se korrupsioni është një çështje jo shumë kritike, pasuar me vetëm 1% që besojnë se korrupsioni është pothuajse se jo ekziston në vend.
Sipas raportit, rreth 65% besojnë se sundimi i dobët e ligjit është arsyeja kryesore pse ka një prani aq të lartë të korrupsionit në vend, duke pasuar me 50% që rendisin pagat e ulta dhe varfrinë si faktor tjetër më rëndësi dhe rreth 43% që rendisin mungesën e vullnetit politik. 26,17% të tyre raportojnë si janë ballafaqur me korrupsion, ndërsa 73,83% të anketuarve kanë deklaruar se nuk janë ballafaqur me korrupsion. Kjo përqindje e bizneseve apo individëve që janë ballafaqur në korrupsion kanë thënë se kanë hasur korrupsion kryesisht në komuna, pastaj në ATK me 16,02%, në ministri dhe gjykatat e kanë një përqindje më të afërt rreth 12%. Drejtori ekzekutiv i Udhës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, tha se mbetet shqetësuese prania e lartë e shkallës së korrupsionit. Ai tha se shqetësim mbetet edhe fakti që bizneset vazhdojnë të ngurojnë të raportojnë korrupsionin tek autoritetet përgjithëse. Ajo çfarë mbetet shqetësuese edhe nëse e krahasojmë edhe me studimin e vitit kaluar edhe këtë vit është që ekziston një prani e madhe e korrupsionit real, nuk po flasim vetëm për perceptimin, megjithëse duhet potencuar që bashkëllëku ndërmjet korrupsionit të perceptuar dhe korrupsionit real megjithatë është i madh. Raporti nxjerr në pas se rreth 40% e bizneseve nuk janë të vetëdijshëm që mund të raportojnë korrupsionin në mënyrë anonime në Agjencinë kundër korrupsionit, ndërka 78% mendojnë se korrupsioni ndikon në thithjen e investimeve të huaja. Raporti publikua në fillim të shënimit të javës kundër korrupsionit në Kosovë, e cila vazhdon të përballet me kritika për shkallën e lartë të kësaj dukurie dhe mangësinë e luftës kundër saj, posaçërisht në rastet e nivelit të lartë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, udhëtoi sot drejt Hagës, ku të martën do të intervistohet në prokurorinë e posaçme që trajton pretendimet për krime lufte dhe të pasluftës në Kosovë. Para nisjes, zoti Veseli tha se gjykata e posaçme është sfidë përballë krimeve makabre serbe dhe në të njëjtën kohë për të ruajtur pastërtinë e luftës së ushtrisë shërimtare të Kosovës. Çdo luftëtar i lirisë është krenar që ka pasur fatin të i shërbej atë dhejut vetë. Edhe une jam shumë krenar, e falenderoj Zotin për këtë, dhe duhet të them, të rikonfirmoj edhe njerë, me asë një gjë nuk e ndroj asë një pjesë të asaj jetësime krenare. Historia ushtrisë shërimtare të Kosovës është historia e së drejtës së popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. Zoti Veseli, një nga udhëheqësit e ish ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe ish shefi i shërbimit informativ, është një nga zyrtarët më të lartë të thirrur për të paraqitur në Hagë, ku deri tani janë paraqitur mbi 100 ish pjesëtar të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Më 19 korrik atje ishte thirrur edhe ish kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, i cili dha dorëheqjen duke bërë që vendi të shkonte në zgjedhjet parakohshme parlamentare. Gjykata e posaçme, e cila vepron në Hagë me emrin Dhomat e specializuara, u miratua në fillim të muajit gusht të vitit 2015 nga Parlamenti i Kosovës. Ideja për themelimin e saj pasoi hetimet e pretendimeve të të dërguarit të Këshillit të Evropës Dick Marty për përfshirjen e disa prej ish drejtuesve të UÇK-s në krime lufte dhe të pasluftës në Kosovë. Hetimet, sikurse edhe ngritja e gjykatës, nxitën reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po vije shenja e barazimit me mizoritë e forcave serbe gjatë luftës së viteve 98-99 që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. Kosova dhe Shqipëria do të bojkotojnë ceremoninë e së martës për dorëzimin e Nobelit të letërsisë austriakut Peter Handke, ndërkohë që për nesër janë njoftuar edhe protesta në kryeqytetin suedez. Dhënia e çmimit u bë shkak për reagime të ashpra. Kritikët e quajnë atë mohues të gjenocidit dhe vënë në parë lidhjet e tij me Slobodan Miloševićin, deklaratat në mbrojtje të nacionalizmit serb dhe kundër ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë. Njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Kosova dhe Shqipëria do të bojkotojnë ceremoninë ndarjes së çmimit Nobel për letërsi për autorin austriak Peter Handke për shkak të qëndrimeve të tij ndaj luftrave në hapësirat e Jugosllavisë, përfshirë edhe atë të Kosovës. Handke ishte kundërshtar i bombardimeve të NATO-s kundër Serbisë për shkak të Kosovës dhe mbajti fjalim në vitin 2006 në funeralin e ish udhëheqësit serb Slobodan Milošević, i cili vdiq në Hagë atë vit derisa po gjykoi për krime lufte dhe gjenocid. Ministri në largim i Kosovës Begjet Pacolli udhëzoi ambasadorin e Suedi që të bojkotojë ceremoninë, duke theksuar se shkrimtari që mbështeti Miloševićin për gjenocidin e tij në Bosnjë e Kosovë nuk e meriton çmimin Nobel. Duke u solidarizuar me Kosovën, Ministri i Jashtëm i Shqipërisë tha se ambasadori i Suedi nuk do të marrë pjesë në ceremoninë e së martës.
Pjesëtarë të komunitetit sërb në Kosovë megjithatë mbështesin ndarjen e çmimit. Ali kogoste napisao Srbi napisao je dobro sigurno. I upravo je. Çfarëdo që ka shkruar për serbët e ka shkruar mirë dhe me të drejta Dimitri Dimitić nga fshati Hoqe Madhe. Por Milazim Krasniqi në Hoqen e Vogël rreth 80 kilometra në jug të Prishtinës, një fshat me 40 të vrarë gjatë luftës në Kosovë, tha se kishte mbetur pa fjalë nga lajmi për ndarjen e çmimit. Akademia Suedeze që po do me shpërblyej me çmimin Nobel, më ka mahnit shumë që në shekullin 21 sot, kur bota sa ka hec, këtij nobelisti austriak, i cili ka qenë mik dhe përkras i Miloševićit, që ne fshati Hoqe Vogël i kemi mase mbi 40 kofoma. Se të gjithë këtu nuk janë të regjistruar. Më shumë se 10.000 veta ishin vrarë nga forcat e policisë dhe ushtrisë serbe gjatë luftës në Kosovë. Analisti Shkëlqen Maliqi i tha agjencisë së lajmeve Associated Press se ndarja e çmimit të tillë për autorin austriak është e papranueshme. Nuk është e tolerueshme që të promovohen me kësi çmime shkrimtarët si Hankej, i cili në publicistikën e vetë banë qëndrime të them ashtu të patolerueshme, të papranueshme dhe thjesht arsyeton ose i mbron krimet që e mbo këtu në rajon. Ndërhyrja NATO-s në vitin 1999 i dha fund sundimit serb në Kosovë dhe 9 vjet më pas Kosova shpalli pavarësinë e saj që vazhdon të kundërshtohet nga Serbia. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi. Përfaqësuesi i OSBE-s për lirinë e medias, Arlem Dezir, i rekomandoi sot autoriteteve të Shqipërisë të bëjnë disa ndryshime të tjera në projektligjin për mediat audiovizive dhe ato për komunikimet elektronike, të cilat janë në fazën e diskutimit në parlament. Sipas zotit Dezir, duhet që të qartësohen masat për mbrojtjen e lirisë së shprehjes dhe të shmanget çdo rrezik për kufizime apo sanksionet pa drejta për ofruesit e mediave elektronike. Të dy projektligjet janë kundërshtuar me forcë nga komuniteti i mediave. Njofton nga Tirana, korrespondenti ynë Armand Mero. E njohur ndryshe si paketa antishpifje, ndërhyrjet e parashikuara nga qeveria kanë një kohë shumë të gjatë që diskutohen dhe varianti fillestar ka psuar ndryshime pas shqetësimeve të shprehura jo vetëm nga OSBE-ja, por dhe përfaqësues të tjerë ndërkombëtar, si dhe nga komuniteti i gazetarëve. Pasi projektligjit u paraqitën pak javë më parë në parlament, përfaqësuesi i OSBE-s për lirinë e medias Arlem Dezir i ka dorëzuar sot autoriteteve një rishikim ligjor të tyre. Ndërsa vlerëson disa ndryshime që janë bërë, ai rekomandon nevojën dhe për ndërhyrje të tjera. Është parsorë të parashikohet një dispozitë që garanton se të gjitha vendimet e AMAS mund të ankimohen në gjykatë menjëherë pas miratimit të tyre, thekson Dezir, duke trajtuar në këtë mënyrë një nga shqetësimet kryesore dhe të komunitetit të gazetarëve shqiptar. Sipas këtyre të fundit, projektligjet i japin autoritetit të medias audiovizive dhe Agjencisë së Komunikimeve Elektronike e Postare AKEP kompetenca gati gjyqësore. Edhe përfaqësuesi i OSBE-s vëren se mbeten shqetësimet lidhur me kompetencat e AKEP-it në rastet e ndërhyrjeve për të mbrojtur interesat e vendit, sigurinë publike apo të drejtat themelore. Këto nocione thekson ai mbeten shumë të gjëra dhe nuk përfshin rregulla specifike se si të sigurohet mbrojtja për lirinë e shprehjes. Kjo është arsyeja pse rekomandohet ndryshimi i nenit përkatës të projektligjit. Po ashtu zoti Dezir ka ngritur dhe një tjetër shqetësim që përkon me atë të medias shqiptare dhe që lidhet me gjobat, për të cilat dhe ekspertët e OSBE-s i vlerësojnë si shumë të larta dhe të tepërta në rastet e shkeljeve. Gjobat e tilla mund të çojnë në mbylljen e mediave dhe të shihen si presion indirekt. Ky nen duhet ndryshuar, thekson zoti Dezir. Përfaqësuesi i OSBE-s shpreson që projektligjet do të vazhdojnë të përmirësohen gjatë shqyrtimit të tyre në parlament, duke përfshirë dhe duke marrë parasysh konsultimet publike me shoqërinë civile, shoqatat e gazetarëve dhe aktorët e mediave. Shumë do të varet nga zbatimi i legjislacionit të ri. Është e rëndësishme të sigurohet që Agjencia Rregullatore AMA të mund të kryejë kompetencat dhe detyrat e saj në një mënyrë plotësisht të pavarur, pas një lloj ndërhyrje politike, nënvizon ai duke bërë të ditur se zyra e tij dhe ai personalisht do ta monitorojnë me një vëmendje të veçantë. Të mërkurën është të njoftuar dhe një seancë dëgjimore në parlament me përfaqësuesit e medias, pikërisht për këto dy projektligje aq shumë të debatuara. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.
Të ftuar në studio, sonte kemi zotin Muslim Murrizi, antar i grupit opozitës parlamentare dhe nënkryetar i parlamentit. Zoti Murrizi, mirë se erdhët. Mirë se u gjej dhe ju faleminderit. Zoti Murrizi, pyetja e parë, si po e trajton qeveria emergjencën e pas tërmetit? Qeveria thotë se po strehon njerëzit e mbetur pas tre dhe flet për projekte relativisht të mëdha rindërtimi. Cili është mendimi juaj? Spare tërmeti është pjesë e fatkeqësive të mëdha natyrore, cili nuk mund parashikohet nga asnjë lloj qeverie. Ajo çka duhet të ishte një qeveri e përgjegjshme, duhet që tek fondi i emergjencave civile duhet planifikoj më shumë buxhet. Ky është kur bën planifikimin e buxhetit, sepse jetojmë në një vend që prej vitesh ka kaluar disa fatkeqësi tjera jo të këtij lloji si tërmeti, por përmbytjet. Pjesa pas tërmetit është një pjesë që akoma nuk është përdoritur eksakt në shumë inxhinier dhe profesionistë të fushës, thonë që shifrat e dëmeve i kalojnë mbi 500 milion euro. Goxha shumë e madhe për një buxhet prej rreth 4 miliard eurosh buxheti vjetor që ka qeveria e Shqipërisë. Përveç pjesës propagandistike, show mediatik, daljes në çdo cep, të çdo shtëpie, çdo fshati, në çdo ekran të kryeministrit dhe disa antarëve të qeverisë, pjesa tjetër kërkon buxhet dhe me që jemi në prag miratimit të buxhetit javën tjetër, qeveria duhet heq shpenzimet e luksit. Duhet heq milionat e eurove të planifikuara për PPP, duhet heq të rrull pjesën e luksit në shpenzimet e administratës dhe ato projekte që ka patur nërmend t'i bëj. Dëmi është i madh, mund të jenë mbi 10.000 banesa të ndërtuara, cilat për moment janë strehuar në për hotele, gjithë kërkojnë që të rikthehen një ditë në shtëpitë e tyre, por nëse nuk ja ndërton qeveria, nuk di se kush do t'ja ndërtoj. Gjë rasti me që jam tek ju, t'ju bëj thirrje gjithë diasporës, emigrantëve që janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të mbështesin qytetarët shqiptar në atë ditë halli pas 26 nëntorit, jashtë pjesës dhe bindjeve politike. Zoti Murrizi, tërmeti nxori në pa një çështje mjaft rëndësishme, mjaft shqetësuese, siç është korrupsioni në gjithë industrinë e ndërtimit, konstruksionet të dobta, ndërtime pa leje. Çfarë mendimi keni? A është në gjendje shteti shqiptar sot të jap fund kësaj dukurie? Ajo që do ta përgjigjeja në pyetjen e parë tuaj është që 30 vjeçari i ndërtimeve në Shqipëri ka patur njerëz konkret, përgjegjës konkret që kanë firmosur leje ndërtimi konkrete. I ndërtash kryeministri prej 12 vitesh ka qenë kryetari i Bashkisë Tiranës. Ish kryetari i Bashkisë Durrësit, po edhe kryetar tjerë bashkie, edhe zoti Basha ka qenë kryetar bashkie, edhe gjithë me radhë. Ajo që është parë në këto 30 vite post-komunizëm është nga që shqiptarët kanë patur uri për një shtëpi më të mirë nga ç'kishin, ka qenë një farë abuzimi në leje ndërtimit ku bashkia dhe qeveria është mjaftuar thjesht me dhënien e lejes që në shumicën e dorëmuese të rasteve kanë qenë korruptive dhe pastaj nuk ka patur një kontroll të rreptë mbi marrjen dorëzim të objektit nëse është kryer parametrat teknik që përcaktojnë leja ndërtimit apo jo. Fati e deshi që të ishte në aq ball dhe në një kohë relativisht jo të vogël, por unë, ashtu si shumë specialistë, thonë, po të kishte zgjatë dhe disa sekonda, do të ishte një gjam shumë e madhe për atë popull fatkeq që boll ka vujt tërmetin komunist nga 45 në 90. U tha mjaft se qeveria nuk ishte në gjendje të përgjigjej në kohë kësaj emergjence të madhe, që erdhi papritur, po çështja është në të ardhmen si do veprohet. Në projekt buxhetin që ne miratuam komision para se të notë 26 nëntori, për emergjenca civile qeveria kishte planifikuar 2.6 milion euro. Dhe 40 milion euro kishte planifikuar për e-qeverin. Është një portal i famshëm ku qytetarët aplikojnë, denoncojnë, ku di. Po për qeverinë për Shqipërinë që duam. Pra, 20 herë më pak i është dhënë emergjenca civile se sa i portali që nuk di se çfarë punë bën, kur paguhet me taksat e qytetarëve shqiptar edhe 153.000 administratë. Zotë Murrizi, le të flasim pak për reformën zgjedhore. Kjo është një çështje kyçe, shumë e rëndësishme për ju si opozitë parlamentare. A ka ndonjë përparim në këtë reformë që grupi juaj opozitar e kërkon me kaq ngulm? Komisioni i posaçëm parlamentar me sa di është mbledhur disa herë, shumë herë, bën seanca pafund, por përsëri gjërat me sa duket nuk po ecin. Prej 3 palë zgjedhjesh Shqipëria dhe shqiptarët nuk zgjedhin për votojnë. Një lloj si në komunizëm.
Nuk zgjedhin, por votojnë. Votojnë. Sepse deputetët janë të emruar nga kryetarët e partive dhe konkretisht nga Rama tek PS-ja, Berisha tek PD-ja, sot Basha tek PD-ja. Dhe aq pak deputet sa që ka pas në këto 2 mandate, LSI-ja. Pra qytetarët shqiptarë ju është mohuar e drejta elementare i demokracie, si që është vota. Qytetarët shqiptarë thjesht votojnë listat e partive. Kjo ka sjellë vrasjen e demokracisë, marrën çdo forcë politike, ka ngrit shkallën e arrogancës dhe të autokracisë kur je në opozit, por edhe kur je kryeminist, siç është rasti i Ramës. Çfarë kërkojmë ne? Në emër të 39 deputetëve që janë sot në opozit në parlament, që të ketë një ligj ku qytetarëve shqiptarë të ofrohet mundësia, siç në gjithë vendet demokratike, që të votojnë për ata që do t'i përfaqësojnë në tempullin e demokracisë, siç është parlamenti shqiptar. Unë vi si student dhjetori në politikë. 29 vitën para se sot është 9 dhjetori, më 8 dhjetor të vitit 90, shqiptarët, mira studentë, mira qytetarë të Tiranës dhe Shqipërisë, dolën shesh e dum Shqipërinë si Europa, e dum Shqipërinë si Amerika. Prej 30 vitesh e shoh shumë larg vendin tim dhe shumë larg Shqipërinë e sotme në të gjitha kondicionet e saj nga Europa edhe nga Amerika. Shqiptarët prej 30 vitesh nuk janë fukarej, janë të vjedhur, janë të mashtruar, janë të përbuzur, janë detyruar të braktisin atë vend nga politika e autokratëve të cilët në 29 vite kanë drejtuar Shqipërinë. Një pyetje konkrete, zoti Murrizi. Si do të bëhet kjo reformë kur opozita që është jashtë parlamentit nuk e ka përparësi atë? Nëse në referendum sovrani do të shtrojë drejtën që i takon me kushtetut të 98-ës, jeni të bindur që mbi 90% e shqiptarëve kërkojnë ndryshim sistemit, nga forcat politike, nga 104 parti që ka të regjistruar në regjistrin e partive Shqipëria, përveç 2 partive, 2 individëve, zotit Rama dhe zotit Basha, që gjithë tjerët kërkojnë që të ketë një gardë hapur dhe të ketë një ligj tjetër, siç ka qenë deri në vitin 2009. Ndryshimet kushtetuese të prillit 2008-ës kanë majisur plagën politike dhe kanë krijuar një krizë artificiale politike në këto 12 vitet e fundit që maja e majisjes së kësaj plage ishte braktisja e kuvendit nga opozita në shkurt të 2019. Ju vetë keni ndonjë propozim për reformën? Unë propozoj që të jetë listë hapur, ndoshta kombëtare apo rajonale, hajde ta shikojmë se sa është ndikimi i elementeve të fortë, por në një drejtësi të re, zgjedh prokurori i ri i përgjithshëm, do të filloj SPAKU dhe BKH-ja, mund të ndalosh me ligj pjesë të botës krimit, trafikant, njerëz që nuk duhet të jenë përfaqësues popullit para se të shkojnë listë. Gjithsesi, listat e hapura kombëtare e minimalizojnë fuqinë në thajza të individëve me parat pista të individëve të botës krimit për të qenë deputet. Unë propozoj që shqiptarët kenë mundësi të votojnë siç votojnë në gjithë vendet demokratike ku ne aspirojnë të shkojmë. Pra ata që të flasin në emër shqiptarëve në parlamentin shqiptar duhet vinë realisht në atë sallë nga vota e qytetarëve shqiptarë. Jo të emëruar. Shkurtimisht një koment për shqetësimin e shprehur përsëri nga OSBE-ja sot ndaj qeverisë për çështjen e ndryshimeve në ligjet mbi median online në Shqipëri. Edhe kjo është pjesë e arrogancës dhe autokracisë së drejtuarit të qeverisë shqiptare fal këtij ligji dhe aty nuk jam vetëm unë, por ka edhe deputet tjerë socialist që ndoshta janë dakord me shumë veprime të qeverisë, por fakti që aty janë nga firma e Ramës rrin të heshtur sepse kërcënohen me renditjen. Nëse do të kemi një ligj dhe një listë të hapur ku qytetarët zgjedhin profesorët e tyre, shumë prej deputetëve me përvojë dhe me kurajo, edhe nga mazhoranca, nuk do të lejonin këtë lloj autoriteti të qenimit autoritar të një individi, ne kemi vujt nga qenia autoritare e individi, jo pak prej 45 vitesh. Zoti Murrizi, ju faleminderit për intervistën. Unë ju falenderoj dhe shkënaqësi që jem. Këto ishin materiale dhe përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com. Mirupafshim.